Përshëndetje, unë jam Denis Avalani me funksion antari kryesis Partisë Demokratike të degës nr. 10 Tiranë. Jam tu para jush për t'ju paraqitur vullnetin e demokratëve të njësisë nr. 10 Tiranë, të cilët kanë vendosur që të përfaqësohen në kuvendin e Partisë Demokratike të datës 11 dhjetor 2021 me një përqindje prej 70% në kuvendin që do të mbahet. Po lexoj për transparencë emrat e delegatëve që kanë firmosur. Ilir Stojku, Korab Aliko, Eralda Jahaj, Elin Polena, Olsa Sheu, Redion Petro, Diana Begaj, Enkeleda Salaku, Andja Pustina, Enkeleda Skënderi, Artan Selenica, Bardha Kola, Desdemona Gaba, Gjergji Jorgo, Ilir Kondi, Sinan Brahaj, Andi Beliu, Anil Aslani, Aranit Xhekaj, Emi Hoxholli, Envina Zavalani, Ilir Mimani, Elson Ramovi, Endrit Breçani, Franc Tafaruçi, Gers Dashi, Agron Balla, Bledar Likaj, Edmond Idrizi, Elgert Morina, Ervin Dashi, Firdes Maçellara, Ilario Spahiu, Julian Çuka, Jurgen Rushit, Klodian Kondo, Ledio Myzeqari, Luljeta Sino, Përparim Baliaj, Trojan Pavlovski, Valdete Emiri, Gjulia Xhekaj, Ylli Mimani, Albana Vuthi, Kristi Oxholli dhe Daniel Ali Shabani. Janë 74 delegat dhe kanë firmosur 50 për tyre.